Dashurmi që jemi së bashku me emisionin pa gjurmë këtu në Report TV. Mbrëmjen e sotme, historia vjen nga qyteti Fierit. Do të jemi në kërkim të Neritan Laza, i cili ka humbur çdo kontakti me familjen në janar të vitit 2004 nga Tirana. Me mua në studio janë dy prindrit e tij, babai Bexhet Laza. I mbrëma dhe mirëseerdhe në këtë studio. Ju falenderoj. Keni udhëtuar gjatë pasi banoni në Greqi prej vitesh. Jeni së bashku me bashkëshorte, nënën e 38 vjeçarit, zonjën Natasha, mi broma. Faleminderit. Falenderoj. Do të trajtojmë historinë e djalit tuaj. Por fillimisht do të ndjekim një material që ka përgatitur gazetaria Elda Lamjaj dhe rikthehemi në studio dashurmish. Tridhjetë e tetë vjeçari nga Fieri humbi në mënyrë të meshtershme nga Tirana. Festim Lazaj kështu quhej më parë deri në vitin 2003. Kur do të quhej Neritan Lazaj pasi ndryshoi emrin në gjendjen civile. Neritani ka emigruar që herë drejt tokës helene, kur ishte ende një adoleshent në vitin 1995. Në Greqi ai pati punuar në disa qytete të ndryshme, deri kur në vitin 1999 niste merrej me trafikun e lëndëve narkotike në shtetin fqinj. Pa kohë më pas të këtij viti, ai kapet nga policia dhe dënohet me burg. Kryen një vit burg në Volos dhe më pas transferohet në burgun e sigurisë së lartë në Korridhalo. Ku kryen edhe 2 vite të tjera, pasi ishte dënuar nga gjykata me 3 vite heqje lirie. Kryen dënimin e më pas kthehet në Shqipëri, në vitin 2003, kur vendos të ndryshoj edhe emrin, nga Festim në Neritan. Ai jetonte i vetëm në qytetin e Fierit, pasi familia e tij kishte vite që jetonte në Greqi. Kishte afro një vit që jetonte i vetëm në Shqipëri dhe në dijenin e familjarëve në atë periudhë, ai lidhet me një femër përmes telefonit. 2 javë më pas komunikimeve të vazhdueshme me këtë person, ai niset drejt Tiranës për të atakuar. Merr një taksi dhe niset drejt kryeqytetit. Sapo kishte hyrë viti 2004, dërsa 31 janari do të ishte fundit ditë kur ai humbi kontaktet me familjen. Të vetmit person, të cilit ai ka mundur t'i dërgojë një mesazh nga një numër tjetër telefoni, ka qenë shoferi taksis, të cilit i ka thënë të mos e priste, pasi ai do të qëndronte në Tiranë. Që nga i moment nuk dihet më asgjë lidhur me fatin e 38 vjeçarit, për të cilin nuk ka asnjë informacion e lidhur me vendodhjen e tij. Zoti Bexhet, do ta nisim bashkë intervistën dhe do ta nisim me datën 31 janar të vitit 2004. Ta nisim dikur më rat dalin më mirë unë për Greqi, edhe kur e kam lënë. Marrveni ju këtë mbrëmje. Dalin e kam marrë unë të vogël 16 vjeç në vitin 1997. Dhe kam kaluar nga Durrësi, ishte pa dokumenta, unë isha me dokumenta dhe kam vajtur në patër. Kam punuar në Egjë. Në kohën që kam marrë në Shqipëri, dhe kam lënë djalin atje në vitin kur e kapën, nga pre muaj pas, unë isha në Shqipëri, kur e kapën djalin. Atje kam lënë djalin dhe dy fshatarë të mi që prinin bashku. Ne gjo, me i dhomë, me i dhomë. Mbas të kohë, mbas një muaje, se unë dhe një 4 muaje në Shqipëri, mbas një muaje, në vjen një rendër i vllajt, kishte marrë dhe gruan në Greqi, ishte 7 zane, dhe nëzori e ta dy shokët edhe vajti, linte e i rendëri i vllajt tim me gjithë gruan. Vete policia mbas në i kapin edhe të rendërin, edhe atë mbesën, edhe djallën. Edhe në Ritani, në Ritani ka që një vogël në atë. 16 vjeç. Natko, 16 vjeç. 17 vjeç shua për cisht. Në dhe ka qenë 10 vjeç në atko se në 2000 nuk ka pej. Po? Aty. E marin, fusëm brenda, i merë policej, i putu, gjenë në qik drog, aty e jashtë në balkon. Po? Në tokë shumë. Edhe më lejmëroj mua. Më lejmëroj mua, në marin edhe të rendrin në burke, në gjenë rendrin edhe të qupës e shkoj qupë për njëmë. Sa ditë që ndronë në burke, djali juaj në Greqi? Në momentin që u kap nga policia. 2 vite gjys. 2 vite gjys. Jo, tregoj unë. Pse ka i gjat? Uni, ja, perim. U dënua shumë. Vajta gjikteja, më morën telefon, vajta gjikteja. Ishte brenda kur vajta. I bëm gjyqin papër, u dënua 15 vjet burg, edhe 2 milion vrami. I ka në Shqipëri. Bëra pasaport në djali se ishte i vogël, se s'kisha pasaport në të vete. Po. Erda prap, e kalova në gjyqin e dytë, në papër. Po. Ishte, kishte bërë 2 vjetë e gjysëm. Ditën e dytë, gjyqin e dytë e liruan. Më tha, mori vendim gjukata e papërës. Po.
Po. Që s'kemi asgjë, e liruar na burgu. Shkalla e dytë. Po. Më të nesme të... Por shkalla e parë, pse dënoj me 15 vite burg djalin tuaj? Jo. Po jam thujti. Se mund ta ketë kapur një imigrant ilegalisht pa dokumenta, por 15 vite janë shumë. Jo, po. I kapën që ka shashë. Por çfarë u akuzua? Për ashash. Për ashash. Janë gjetur lënd narkotike në familjen, ku a i jetonte. Jo, brema në dhomë, të ishëm e futur në vetë për jashtë. Në oborin e shtëpis? Në oborin e shtëpis, kishë gjetur. Po pse pikërisht u dënua vetëm djali juaj dhe jo të tjerët? A i vendri vlajt kishtë arru se dhe linste shotja në spital, se punon të me një vend tjetër, s'ki spital e tjetë, do linste besa ime. Ishte me barë. Dhe shkala e dytë, e nëzirë të pafajshëm? Shkala e dytë, e nëzirë të pafajshëm. Ditën e dytë i bëra gjykim, u lirohet mirë të jam në telefon. Mama dole në burgu. E mbajtën 20 ditë në prapë në Athinë, se ishte pa karta, e të tonë direkt në Shqipëri. Rikthyen? Po. Gruja ishte në Greqi, sa marë familjen o pasaj në Greqi, familjë, gruan. Dhe iku në Shqipëri, ndaj një cakoha të 5-6 muaj, e merë në telefoni, dërgojnë e lekë, më dërgojnë të, i ka njerë në gjurë kasër. Edhe njerë, qëfar viti ka qërë në momenti që u rikthye në Shqipëri djali juaj? Në 2003-shin. Në 2003-shin. Pra në 2003-shin, në prill të 2003-shin, Neritani vendoset në Fierë. Del nga burgu dhe vendoset në Fierë, jeton të i vetëm. Jo i vetëm. Me gjyshen, me burazej. Njerë, asin nga familia, pasi ju ishit në Greqin atë ko. Ne, familia ime. Rindrit dhe vlezit motrat. Po, a e rindrit të nëna ime, të vlaj dhe të kunata. E kuptova. Po të shpite mija. Basandej, i kishë marrë një vajzë në telefon. Si shtë më thoshtë të pasaj, ajo, kam një gegene dajzë. Klasim gjithë një për vitin 2003. Po, që iku. E marrë një telefon, e mërë të një femër nga Tirana. Dhe i thoshtë që të dua, ko dimë, mua bete femër, se mos se të një akshonë. Dhe djali i thoshtë që ku shjeti, ku shamun, kam gjithu me numër telefoni, thoshtë e akshonë. Pra, në përmijet telefoni, djali juaj... E Gjoja kështë e gjithë ajo femra... Ka qënë... Kjo vajza që ka kontaktuar djalin tuaj për e të parë? Po, ishte nga Tirana. Nga Tirana. Si shtoshtë. Mirë, po aje kundështonte dhe jep të telefonë... Gëges të jej, thosh, nga foli ti edhe... I fliste, gëgeja jo fliste disa gjera ndyrësire me kuptim për vajtë që thë... Qa do t'i buqë, qa do t'i kështu, qa do t'i kështu... E kuptoj. Këto telefonata e kishin shqetsuar djalin tuaj, Neritanin. Po. Masandej një ditë tjetër e merë një shok në telefon, mazdite, ka qenë mazdite, si që më tregon një kushurire të jarë. Tre ditën para se t'ikte. Tre ditë para se të humbiste. Ishte mazdite ora 5, në bitë të shitë borë, për jashtë të bajë, një janarë, po. Që ikën më darkë, natën, vetën në i fshatë tjetër drenije, merë një kartë telefoni, kthehet në shpi, po i mërzitur. Kishte tre ditë për fajon, besa muan e lënena, që ishte shumë i mërzitur. Në ajo telefonatë që i kishëm bërë. Jo nga vajza që e merte, po nga një telefonatë? Tjetër. Një shoku i ti? Prisë, do dalën. Po? Në ashtu. Vete, në shpi më gjesë, jo thotë kunatës dhe burazet do ikin që në fjerë. Merë një shofer në fshatë tjetër, nuk është shumë larkë, një gjusë mora, e merë fugoni një këmë Tiranë. Jo thotë, do më preshtu se do vinë prapë. Qfarë zonë, qfarë lagje Tiranës? Të Zoguzi. Të Zoguzi, po. Të Zoguzi. A ti e kjo shoferi, si që pjeta unë, e pashta një njëri me ambrellë kështu, pa ishte fema, ishte maskullë, nuk e pashta. U shoqëruan të dyslaj, e më thamë, do ikim në lagje në Alidemi. Në luan të Zoguzi dhe do vini në një lagje tjetër këtu në krye qytet. Po, pas e ikim në kemë, e lanë fugonë. E lanë fugonë në ty, dhe do ikim në kemë. Masë andej, e merë telefon... Janë larë këto dyja, këto zona në Tiranë. Zoguizi me zonën Alidemit. Në kemë... Do të apërshkoni në këmbë rrugën. Po, a kanë marë makina ta nuk e di unë, por atë shofer e lanë. Mbas 10 minuta, po 20 minuta e merë në telefona e djali e thot, i ikë thot se unë nuk vinë. Pra ka arritur? Në Tiranë. Ky shofer të flasi me djalin tuaj në Tiranë? Po. Po, në datën 31 janar të 2004-ës. Po, atë ditë që ka ikur fare. I thot, i ikë se nuk vinë. Ase pagoj fare. Vinju bas 3 dite, se iku djali e erdo në bas 2 dite. Erdo në Shqipëri, vete direkt të ka i shoferi, se mësi është puna, e erdo më thamë djesë dhe më qërëtë dhe në Tiranë, thaj, e qova, thaj, të kë Gjoguzi. Po?
E lash atje, thaj, më tha prit tu. Basan dhe më mori, thaj, e merje pasen telefon dhe u këput telefoni, edhe i djalit, edhe i vajgjës. Se i, e kishtë marrë dhe telefoni, a i shoferi kishtë telefoni vajgjës. Kishtë edhe numrin e telefonit të kësaj vajgjës? Vajgjës. Të pa identifikuar nga ju ende kjo vajgjës? Po, po. U këthuja, vinë Tiranën. Ta shumë si të patë do shkojnë nga radio në lidim, dakor. Vinë Tiranë, vetë këtu me një shokutim. Vinë tu edhe pryes. Kote ishte e vinja për talë kote unë po. Vetëm policit a lidimit. Po. Dhe ta shumë kështu, kështu edhe më kafe, vërru që ka kaluar të në lidimit. Masë e dhe, gjendja, qyshe dhe, nuk këmë u qitë bërë që të rancim këtu, më thamon. Dhe kështë fjerë. Ta bërë qytetin e fjerit. Po. Pata televizioni TV Sheja. E kuptoj, e keni bërë kërkime rashi, edhe në mediat të tjera. I rrashë fotografia, e ndora po atit e fotografia. Ika, vete direkt natën fjerë, në polici. Po. I japë numrin e djallit, dhe i shpegojnë në arsuje, këshu, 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 më ka ndodhë. Ditën e dytë rretë shoferin e i. Po. Dhe e pjesë që i bërë nuk o di, pasë e vete unë ditën e tretë prapë në polici. Ise më pita, dëgjoj i thesu, si është puna, qatë në dhjanë, qatë së këndin dhe, nuk mërë me këtë punë, thaj, ka qenë më djallë, ka shqitu drogë në Greqia, është i dhënuar, thaj. Pa të rejë, thesu, po pa qenë i dhënuar, shpti që punë kësë që ka qenë i dhënuar, pas ka qenë. Nuk u këthe për gjithë tjetër. Dhe në cimë ka barë dy herë fjerë, në polici. Êshtë e rëndë, kur merë një përgjigje nga uniformat blu, në këtë lloj forme. Kështu më tha, që droga gjigë është, ta shumë shpukje dhe se qa është aji ti, shikoj drejtimi të tërë. Unë ka marrë në dujel për këtë pus, më ndërëson e për. Zoti Begjet, është shumë rëndësishme. Jo ka dhe një tjetër. Pak, do mja për shumë detaje, po të lutëm është rëndësishme në momentin se si u zhduk djali juaj. Të nga e për shumë detaje. Ky person që e shëqëroj djalin tuaj në Tiran, kishte edhe numrin asaj vajze. Si kishte arritur? Jo, ja ra djali, kur i këntujte këtë numrin. Po pse ja dha numrin? Asu se di. Jo, nuk ja dha djali numrin, përsajen. Po qyqje që oj shoferi që pruri festimin deri në Tiran, po? Dhe kur festimi, takoj me atë vajzën këtu në Tiran, edhe pastaj telefoni që unë i dilë të imbyllër i festimit, dhe i dërgojnë mesaj me telefonin e asaj vajzës. Aj, me asaj, po, po. I nuk e dim nëse shumë i asaj vajzës, është dërguar një mesaj nga një numër. Ne. Por ju dyshoni që mund tjetë ajo vajza, numri vajzës. No, e kishtë marrë dhe vajzën telefonin, kështë e në me gojë bile. Po, se i kishtë e fen. Se nuk këfer me asa i asumë. Para se të ikte festimi, po? Me këtë vajzën që fliste, dhe kjo i kishte thënë në telefon, si që më thotë Qupe Kunatit, se ne ishim në Greqi. Po? Ajo ishte në Shqipëri dhe ati e rinde që unë më shumë herë, edhe i kishte thënë ajo festim për të presë deri të premten. Që të martojemi i tokë, kam shpi, kam makinë, nuk kam prindër, jam vetëm me vllan, me kunatën, vllafet e saja. Keni arritur dot të mësoni emrin e kësaj vajze? Jo, nuk. Të paktën nga telefonatat që ka bërë djali juaj, mund ta keni dëgjuar fushurinë. E di çfarë dyshimi kam atë sepse çakom parë thosh ajo kur i thosh ai do vinë sot. Jo mos hajë këtë rast se un jam në spital. E lidhet me variante kështu se si me gjatë se plista jo vajzë nuk ishte për ta marrë për burrat, e kuptoj se pun se derisa e fantonte njerëz të familjes. Si ishte për i thoshte na njëre, jo, se tashi është vllaj, është qyje dhe jam shtruar spital e gjenjete ma mërë mëndje, muan që për atë. Pra, duke qartë që e ka mashtruar djalin tuaj, por më thatë në momenti që u zhduk djali juaj, e ka dërguar një mesaj. Dërgoj mesaj që i shkruante, i thoshte si personi? Te telefoni atit shoferit. Po? I thoshte që njëri thoshte pritëm 2 orë, se do vinj. Pastaj i dërgoj mesaj, i thoj që ik, mos më pritë se unë nuk theje me se gjeta parajzën. Festimi. Gjoja që e beri festimi këtë mesaj. Këtë mesaj. Po se kështë e beri këtë mesaj? Ju nuk e dini. Nuk e dim. Dhe që atere, nuk jemi lidhur me Çunin, dhe çdo datë të 31 janarit, binte ondeta, zonja ondeta, binte telefoni im, edhe unë e hapja telefonin, edhe nuk më këthen dhe përgjit njeri vetëm dhe gjonte, që i flisja festim, asë një përgjitje vetëm qonë dhe muzikë, edhe pastaj e mbyllë të telefon. Për sa kohë ka ndodhur kjo të telefonata? Kjo ka ndodhur, mos të them, 5-6 muaj. Kjo telefonata. Pas humbjes po. Festimi, se du të asjerojmë, djali juaj quhet festim, festim Lazaj, po, pas festim. Disa vite që ka ndryshuar emrin po, në Neritan Lazaj. Po, kur beri pashaportën, sepse festimi do në të vinde në Greqi. Masburgu të ka ndryshuar pashaportën. Po, pas viti 2003, po, ka ndryshuar emrin. Me që aji ra në Burg, dhe
për të hyrë në Greqi, në roj emrin, për të hyrë në Greqi prap. Dhe më mirë të në telefon, thoshte mama, unë duhet të vinë në Greqi. Po hajdi, thoshe unë, është nisur festimi 3-4 herë për në Greqi. Po s'ka mundur dot. Sukur lajmërojsh policia që zere këtë persone këthej prapa. Vinde deri aty në Kakavi, ku të hyndim në fshatë, e zinjën e këthej në prapa. E kuptoj, ka, deri, është munduar ilegalisht të hynë në to kongreke, të bashkohet me familjen, por është kapur nga policia. Për këtë arsye, ndërroj emrin, mos të hynde me emrin festim, me që në një 3 vjet në burg, edhe nga kjo e ndërroj emrin. Nga festim në Neritan. E ka bërë Neritan. Emrin e kësaj vajze, e cila ka pyetjet më të mëdha, dyshimet më të mëdha, ju nuk arritë dot ta mësonit emrin e kësaj vajze. Jo, po nuk e mësuam dot emrin se ne ishim në Greqi dhe nuk e dinim. Po nuk djali ju kishte komunikuar për këto telefonata që kishte realizuar me këtë vajzë? Jo. Kam edhe një tjetër, po emër nuk jap. Po, nuk mund ta bëjmë publike, po. E kishte ardhitë që para 3 ditë se t'i këtë djali e ka marrë një shok në telefon. I ka thënë, emrin a di, po nuk e bëjnë... Publike, emrin e sotme. Po, edhe ne, disponojmë të emrë, por nuk kemi pse e bëjnë publik. I ka thënë që i kërkon numër një shoku tjetër e i, e di numërin e festimit dhe sot, a i bota tjetëri. Do mjap qik numërin e festimit, ja je pa i numërin e festimit. Në atë kohë mire i festimi para 3 ditë në telefon mas dite dhe po. Se qa bizetuar nuk i djetë. Në atë moment ta quni, i thëtë, e besa më kur u këthujem në pasaj, të jarëdha unë që i humbi, u pri shumë në fityrë, se i ku folin telefon, fej, i thëmë të qa kjerë festim, qa është, se është djetë. Pra dyshoni, tek dhe. Kjo telefonatë dhe të po, këtë person. Pritësh. Masandej, unë e ku po pas e kush ishte në telefon personit, që kishë kërkuar numrin e diun, po edhe këtë tjetrin, e kuptoj, i dha numrin. Që i dha numrin. Kur këthejmë në Tiranë e thresat njerën nga ta. E takon. E takon, hajde filan këtu, erdi. Ta shonë, e dha numrin e prestime në vend të thej, po e kam dhe në thej. Ma kërkoj bexheti, për shemu. E këdhen këtu numrin telefonu, po. Po, dakor, ma merë që në telefon filan i thashu, po thej. E merë atë shoku në telefon, po? Edhe vjen. Ullë mund, a i, edhe i shoku tjetër dhe burazeri, me një restoran, hambuk. Në fjerë. E kuptoj, që fari komunikon kësë do tre? I them unë, ta shumë qarë i të të spestimi, se shumë kur folja me telefon. E pjot e thaj, prantë, mua betë në rëndej, ta shushu betë, dole, je mira, se je mirë, thaj, a ka që ke thënë, fashu rëndë. Me ka që si shtuta me të thosha, se s'di e gjera tjera, kuptonë, bë, nuk u shtyta me emtë. Nuk e di, marrdhënia që kishte djali me këtë zotëri. Nuk e dinja shumë mirë se unika. Nuk di mirë situatën. Nuk e dinja mirë situatën. E kuptoj, dhe dyshoni po, te këta njerëz. Po, edhe dyshojmë, edhe s'dyshojmë, po që unë pyeta si njëri se edhe ata afër, në lagje e ka pasur atje. Po. Me një mbiemër jemi, i tash çaj the, i tash vetëm të lafë. Dhe asgjë më shumë. E, asgjë më shumë, i thashë. E dakor, nuk ka çetë, nuk ka çetë tjetër. E kuptoj, mister, historia e djalit tuaj dhe sidomos kësaj vajze, e cila dhe ju vetë dyshoni si familjar që nuk ishte një kurth, kanë arritur t'i ndërtojnë djalit tuaj nëpërmjet kësaj vajze. Ishte, edhe nuk ishte as me gju Tiranë. Ka folur me gju në Malësia Madhe. Nga Veriu, nga zonat e Veriut të Shqipërisë. Regjia në këto momente do t'japi pasaportën e Neritan Lazaj, të dashur miq, që jemi në kërkim të këtij 38 vjeçari, që emri i tij i parë është Festim Lazaj, por pas vitit 2003 e ka ndryshuar emrin në Neritan Lazaj. Vetlindja Fier ka humbur çdo kontakti me familjen në 31 janar të vitit 2004 nga Tirana. Jeni duke parë foton e tij, nëse keni informacion, jeni të lutur të kontaktoni qoftë anonim për të mësuar të vërtetën çfarë ndodhi me Neritan Lazaj në 31 janar të vitit 2004 këtu në kryeqytet. Nëse është ndoshë mirë, është në jetë, ai aktualisht i bie 38 vjeç. E kuptoj, kanë kaluar vite dhe nuk keni asnjë informacion për djalin tuaj. Asnjë informacion nuk kam. Që nga momenti që ai u zhduk. Burgun e ka bërë në Volës. Po, në Avlona, në Avlona. Avlona, po, në Avlona të Greqisë. Por ju vetë si familjar, çfarë dyshoni se mund të ke ndodhur me jetën e Neritanit? Po, unë s'ma merë mende se s'kemi pasur asnjë lloj kontradiktë të familjarë beçun. Edhe sa që 6-7 muaj i dërgoj një para, erdhe edhe një gjë kastër, erdhe në Greqi, i dhash para, të gjë ma baj, mos sa që të ashtë për të ashtë i Greqi, i dhash pa dokumente, e të zetë, jeti se, kështu,
Iku pasaj ndodhi kështu. Asgjë të tjerë s'kam në familje më dorë. Asgjë. Ne. Po zonja Natasha, çfarë dyshoni vetë se mund të ketë ndodhur? Zonja Andeta dyshoi tek çuni, që çuni dikur mori telefonatën, që nuk ka qenë mirë, ka qenë shumë i mërzitur. Çuni tim dikush i ka bërë presion, që çuni iku, u larguati, që çuni fliste ditë për ditë festimi fliste me mua dhe mos të kishte lek në telefon, do më bënte vetëm zile. Edhe flisja e thoshte, mama, mos e mërzit se do vinë. Edhe tashi që nuk e di se ku është, më del gjithmonë e ndër, thot, mos qaj, mos bej kështu se je smur. Unë jam shëndosh e mirë, thot. Po diku jam, thot. Diku jam, jam gjallë, thot, diku jam, thot. Dhe nuk më lenë këtë flasë telefon, këtë marin telefon. Mundojmë të marë, thot, edhe nuk marë dot. A ju ka bërë për herë të parë, në zhdjali po, i pari familjes po, tuaj? Kam qenë shumë i lidhur ndeta. Me festimin, për çdo gjë më thoshte mama, dua këtë, edhe në burg kur ishte, dua këtë. Nuk ja prisha asnjëherë, asnjëherë, dhe i thoshja, kur nisësh për në Greqi, mos u mërzit, por për lek. I ka mamaja lekët vetëm ti të vish këtu. Tek unë se unë që erdha vajta në Greqi, vajta që kur ishte festimi në burg, se kur e mora vesh, që festimi u dënuati 15 vjet, çfarë do të them, si s'm ka dal mendja. Nuk e di. Dhe festimi ishte në moshtë vogël dhe ishte i pafajshëm, beri 3 vjet, edhe doli. Dhe iku, i binim telefonit, dilte telefoni, i binde zilja festimit, telefonit, dhe nuk fliste njeri. Ato ko që iku në fillim, 3 muaj. Dhe çdo datë 31, telefoni im do binde se zbeli dhe nuk mahapin. Dhe pikërisht ditën 31 janar, është dukur djali juaj nga Tirana. Po, dhe çdo datë 31 të muajt, që janë muajt me 31. Më binde telefoni. Ju binde telefoni. Po. Më binde telefoni. Dhe askush nuk përgjigjej. E kuptoj, 6 muaj pas humbjes së tij. Afërsisht një vit telefoni im ka rënë çdo datë 30. O do t'i binde para dite, o do t'i binde mas dite, o në darkë. Ju nuk besoni që a i është larguar në mënyrë të vullnetshme? Jo, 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 është pa mundur. Por, diçka ka ndodhur me jetën e ti? Është pa mundur. Nuk e mundur, asë kështë mas të një kontradite, nuk është punë në zgjellimi. Zonja Ondeta, duat të them këte. Unë i pa buka i të rrugaj e lekë në spi. Ju besoj, ju besoj për të pjesë. Festimi, dhe ne si familje nuk i kemi bërë, keqë, as kujtë. As festimi im nuk i ka marr as motrën, as vullan, as nën, as baban, as ja ka vrarë dhe as ja ka marr për të shtitur. Edhe as borxh lek nuk i ka as kujt. Festimi dhe po të ketë borxh, jemi ne që do të po se ka borxh. Po nuk i ka borxh festimi kujt. As festimi dhe as ne. Festimi ose Neritan Lazaj, pas viti 2003 ai është njohur me emrin Neritan Lazaj. Do përshëndes dhe avokatin, mirëmbrëma Eduard. Mirëmbrëma. E dëgjuat këtë histori. Kjo është një zhdukje misterioze. Çfarë dyshoni se mund të ketë ndodhur me këtë 38 vjeçar? Po, Teta, nuk është zhdukje misterioze, po është një grabitje ose një rëmbim që i është bërë festimit. Unë e quaj zhdukje misterioze sepse nuk mund të them rëmbim apo diçka tjetër në momentin që s'kemi asnjë lloj informacioni. Ato janë dyshime dhe supozime. Deri për sa kohë janë bërë disa komunikime telefonike, do të thotë që këta persona janë kanë kontaktuar njëri me tjetrin. Pavarësisht se prindrit nuk din gjë se me kë është kontaktuar festimi kur ka ardhur në Tiranë. E para, e dyta pasaj, mbasi është konstatuar që festimi ka zhdukur ose është rëmbyer, konsiderojeni si doni, problemi parë ishte që duhet... Familja dyshon se është bërë një kurth. Kupjo vajzë ka telefonuar, atere, e ka shqetësuar me telefonata, ka rritur ta bindi atë të rrit asili në Tiranë, dhe pasi takohen, a i zhduket, po, nëse është bërë kurt, do të thotë që atëre ka pasur një mosmarrveshje ndërmjet palëve, ose është prishur në i pazar për çështjen e lëndëve narkotike, ose ka pasur në i mosmarrveshje tjetër e cila ka kërkuar që të sqarohet ndërmjet palëve, por që ndofta nuk ka rezultuar pozitive ai sqarim ose ai bashkëbisedim ndërmjet palëve. Unë do të thosha që ky fenomen duhet të ishte raportuar edhe në organet e policisë. Ju e dëgjuat, babain, që vajta në qytetin e Fierit dhe denoncova. Jo, në dhe të paktën ka marrë një përgjigje nga uniformat blu të Fierit në atë kohë, në vitin 2004, që nuk mund të merremi me kërkimet e Neritanit, pasi është një person me probleme dhe është marrë me shpërndarjen e lëndëve narkotike. Se kuptoj këtë përgjigje. Edhe njërë, ajo përgjigje është kompromentuese për organet e policisë.
Organet e policisë nuk meren me çështjet që a ka bër apo s'ka bër, ka kryer vepër penale apo s'ka kryer vepër penale. Nëse një qytetar vete dhe troket dyert organeve të policisë, organet e policisë pa e paragjykuar fare familjen, futen në kërkim dhe për të parandaluar qoftë krimin, qoftë çdo lloj veprimi keqdashës, dhe duhet të gjejnë personin. Nëse vërtet është rrëmbyer në 2004, në 31 janar vitit 2004 në Tiranë, do bëhesh kaq gjatë peng, ka ngaluar shumë vite. Jo, ai mund të, ai për të shlyer ose për të zgjidhur atë mosmarrveshje, mund të ketë larguar drejt perëndimit, drejt Italisë ose Gjermanisë, për të vazhduar përsëri nëse nuk e ka lënë grupet ku janë krijuar dhe këto mosmarrveshje për sa i përket çështjes së lëndëve narkotike dhe nuk e kanë lënë që të dalin nga rrjeshti. Pengohet. Po, dhe kanë detyruar që ta marrin me vete këtë në. Ne urojmë të jetë shëndoshë mirë avokat. Dhe të ushtroj aktivitetin atje për këto lëndë narkotike duke i ndërprerë për një periudhë kohë edhe komunikimet me familja. Këtë dyshoni ju, të falenderoj. Regjia në këtë momente do t'i hapi dhe njëherë pasaportën e këtij 38-vjeçarit. Pasi mbrëmjen e sotme jemi në kërkim të Neritan Lazaj, të dashur miq, dhe emri i tij i parë është Festim Lazaj. Pas vitit 2003 e ka ndryshuar emrin për arsyet e tij personale në Neritan Lazaj. Aktualisht është 38 vjeç, vend banimi, vend dhe më saktë vend lindja e tij është Fier. Ka humbur çdo kontakti në 31 janar të vitit 2004 nga kryeqyteti, nga Tirana. Të dashur miq, ju bëj thirrje vazhdimisht, nëse e njihni Neritan Lazaj, e keni parë diku, keni informacion, jeni të lutur të kontaktoni qoftë dhe anonim me emisionin Pa Gjurm ose të na shkruani edhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurm Report TV. Zoti Beqet, ne kemi bërë të mundrën një herë gjatë emisionit të bëjmë një lidhje Skype, së bashku me djalin tuaj nga Greqia, e kemi prezantuar 2 apo 3 herë pasaportën e djalit tuaj dhe mbrëmjen e sotme po flasim gjatë, po e trajtojmë gjatë historinë, por për herë të parë po e trajtojmë historinë e djalit tuaj të Neritanit. Unë uroj dhe shpresoj që të marrim informacione. E di që do niseni drejt Greqisë sërish, pasi keni ardhur Enkas vetëm për të denoncuar historinë në Pajgjurm. Keni një mesazh përpara se t'ju them natën e mirë. Unë sa të t'ju them djalit, t'ju them unë deri s'ka s'ka pasur kontakt të tjerë s'ka. Ti je shëndoshë mirë, të paktën ta marr një telefon, ti jam gjallë, ti në qoftë ka diçka që s'do të vi, kërkon jetën e tija. Po të paktën unë si baba, t'ju japi një sinjal. Një japi sinjal, të rroj. Ka dua. Dhe uroj, të ndodhi sa më shpejt. Edhe nejtë. Edhe ju, zonja Natasha, e keni një mesazh mbrëmjen e sotme? Po e kam. I lutem Festimit, nëse më ndigjon, të kthehet se zërës zonja Ondeta se i kam dritë ditët të numruara, se unë kam pësor dhe një aksident me motor, dhe sa herë edhe në mes natës, më del gjumi, i lutem Zotit që të më ndihmojnë të ma bjeri Festimin në shtëpi, që të më ikin këto dhimbje të kam se shumë probleme më janë hapur, që kur ka ikur Festimi me vetën time. Dhe ju besoj, e përjetoni humbin e tij të gjithë. Shumë fare, dhe sidomos, tashi që nuk jam mirë, nuk ka ditë rrugët e Greqisë, zonja Ondeta, unë i laj me lotë, nuk guxojnë të më pyesin një person në rrugë, më thonë që e ke gjetur Festimin, nuk durojnë kush më shikon grek apo shqiptar, vetëm qanj rrugës. Në shtëpi po e po, për dhe rrugës, nuk di çfarë të them, nuk durojnë dot me. Jam bërë shumë e dobët, nuk kam me durim, ka ikur durimi, nuk durojnë dot me. I thonë 15 vjetë, dhe nuk kam pa. Nuk jam 5 vjetë, 15 vjetë. Nuk keni asë informacion, se çfarë ka ndodhur me jetën e ti. Nuk kemi informacion. Ju falenderoj që u pata mbrëmjen e sot me Zoti Bezgjet dhe zonja Natasha. Dhe jemi bashkë në kontakt. Shpresoj që ne të marrim lajme të mira dhe t'ua përcjellim juve këto lajme të mira. Ju falenderoj. Të dashur miq, ka ardhur momenti të ndjekim pak reklama, vetëm pas pak do rikthehemi bashkë, qëndroni me ne pasi kemi shumë për të thënë.